Përshëndetje nxënës të nderuar, unë jam Amir Aliu, arsimtar I matematikës. Me ju sot do të zhvillojmë një sim simore, mbledhja dhe zbritja e numrave dhjetor, e tipi orës do të jetë ushtrimi. Mjetet që do të përdorim sot janë matematika 6, faqe 137, 138 dhe 139, libri për mbledhje detyrash, matematika 6, faqe 59, 60 dhe 61. Fletoret, lapse, kalkulatori e të tjera si pas nevojës. Të kujtojmë pak nga ora e kaluar. Në orën e kaluar kemi përfunduar se mbledhja numrave dhjetor bëhet duke mbledhur shifra dhjetore të pozicionit të njëjtë nga e djathta në të majtë. Në fund, me pik I ndajmë as shifra sa është numri më I madh I shifrave dhjetore të cilit do nga mbledhorët. Kalojmë të shembujt. Shembulli 1. Pasi të gjeni shumën me logaritje 3 plota e 475 të mitat, plus 100 plota e 6 të djetat, provoni saktësin me kalkulator. Zgjidhjet. Shohim si bëhet zgjidhja. Fillimisht, duhet kemi kujdes që të qesim shifrat në të njëjtin pozicion, dhe të pikat dhjetore duhet jenë vertikalisht të shënuara, drejt, pastaj në anën e majt shënohen të plotat, ashtu si që kemi thënë në orën e kaluar, në anën e djathtë pjesët dhjetore. Mirë po të numri 100 plota e 6 të djetat, kemi vetëm të djetat. Do të shtojmë shifrë 0, 800 dhe 0 të të mitat. Ta është vazhdojmë logaritjen. 5 plus 0, 5. 7 plus 0, 7. 4 plus 6, dhe të tjetë 10, 0, a njën men, kalën të të plotat, shënohet pika dhjetore, 3 plus 0, 3 plus njën men, 4, vazhdojmë vetëm I lëshojmë shifrat poshtë që do tjetë 0, 1, sepse nuk kemi shifra lartë. Kemi pasë mundësi edhe këtu të shtojmë shifra 0, por me që të numrat natyror tash I kemi mësuar, ato nuk kemi nevoj të ndalimi. Të bëjmë tash provën me kalkulator. Nëse shkruani dhe të drejtë, kështu si që kemi shënuar në detyrë, me siguri që do të fitojmë të njëti numër nëse kemi logaritë drejtë. Praktikisht, po e shohim që 3 pljota 475 të mitat plus 100 pljota e 6 të djetat është e barabart me 104 pljota e 75 të mitat. Kalojmë të shembulli I dytë. Duke logaritur në resht, njësoni. Kemi në A, në B, në C, në D, nuk do të lezoj të gjitha, po do të vazhdojmë në zgjidhje. Zgjidhje në A. Vrejmë se numri I parë, 265 të mitat, ka 3 shifra pas pikës dhjetore. Do t'i barazojmë edhe numrin tjetër me shifra, me numrin e parë, do të numrin e dytë, që është 34 të qinta, do t'a bëjmë 320 të mitat. Ta që kemi më të letë, I mbledhim shifrat e të njëjtit pozicion. Do të 5 plus 0, 5, 6 plus 4, 10, 0, a njën men, 2 plus 3, 5, a njën men, 6, të pljotat janë 0, shënojmë pikën, dhe të 0 të pljota e 605 të mitën. Në B, tash vremë që numri par pas ka më pak pjesë se sa që ka numri dytë. Edhe këtu do të shtojmë 2 shifra 0 në mënyrë që të barazojmë pjesët pas pikës dhjetore. I kemi shtuar 2 shifra, prandaj do të vazhdojmë, 0 plus 7 e barabart me 7, 0 plus 7 përsëri 7, 3 plus 3, 3 të djetat, plus 3 të djetat, 6 të djetat, shënojmë pikën dhjetore, se ato e kemi në radhë, edhe në fund, në mbetët 3 plus 0, 3. Vazhdojmë në C. Tash kemi 2 pljota 4 të djetat, 4 të qintat në falje, do të 2 pljota e 4 të qintat, plus 3, këto janë 3 të pljota, përseri, tu kemi pjesë dhjetore, dërsa të numri 3 është e pljot, do të shtojmë pikën dhjetore, dhe pasaj do t'i barazojmë shifrat, po ashtë pjesë sa ka edhe numri parë, do të 2 shifra, të djetat të qintat, dhe do të kryim mbledhjen, gjithmon nga djatha, 4 plus 0, 4, 0 plus 0, 0, vazhdojmë me pikën dhjetore, e shkruajmë, 2 plus 3, 5. Pastaj dhe të vazhdojmë në nëmbë. Ashtu si që ishte në nëmcë, po edhe kjo në ndë. Po kësaj rade, këto të pljotat I kemi në
mbledhorin e parë, dhe thot 5 plota plus 2 plota e 32 të qintat. Tash na nevojitet që numrit 5 plota të shtojmë pikën dhe 2 shifra pas sepse vlera nuk e ndryshon, plus 2 plota 32 të qintat. Vazhdojmë gjithnjë nga e djatha, do thot 0 plus 2 2 0 plus 3 3 dhe 5 plus 2 7. Do të kemi pasur mundësi që drejt për drejt të mbledhim 5 plus 2 se janë të plota, që bëjnë 7, dhe mbesin pas pikës dhjetore 32, e që është 7 plota 32 të qintat. Shembulli 3. Plotësoni tabelën. Në tabeli kemi anë, bën, pasaj do t'i gjejmë shumën, do t'i gjejmë ndryshimin, numra nuk do t'i lezoj gjitha, po të shohim. Do të këtu kemi edhe anë dhe bën. Në shtyllën e tretë kemi anë, nuk e kemi bën, e kemi shumën e tyre. Dim, nga numra natyror, kur kemi mësuar mbledhjen dhe zbritjen e tyre, që mund t'a gjejmë gjithmonë mbledhorin që zdihet, kur dihet shuma dhe njëri mbledhor. Në rastin e tretë, këtu kemi nalt, anë nuk kemi bën, nuk e kemi as shumën, po kemi ndryshimin. Do të veprojmë, si pas njëtës mënyrë, e këtu e kemi të zbritshmin, bën, përdej sa zbrisin e kemi anë. Të shohim zgjidhjen. Fillimisht i rregullojmë me pikë dhjetore, që të mos kemi nga tresat, mos na përzihen numrat. Do të tash, e kom rregullu këta numrat që dihen, janë shënuar me zezë, do të që i kemi pas nga tabela, por tash, dërso ato që nuk dijeni kemi përfituar, do të shohim si kemi përfituar ata. Tash, kemi rregullu me pika, do të njëjtin pozicion, edhe mund të garisim. Tu kemi 3 plota 25 të qintat, tu tash 8 plota e 0 të qintat. Mbledhjen mund të kryim shumë thjesht, do të ka 5 plus 0, 5, 4 plus 0, 4, shënohet pika dhjetore, 3 plus 8, 11. Tash, si kryhet zbritja, do të kemi prej bës duhet zbritur anë, që i bjen 0, minus 5, nuk do të mundemi, do të shkojmë, tu të marim, as tu s'ka, këtu mbesin 7, këtu pastaj do të mbesin 9, këtu 10, 10 minus 5, 5, këtu 9, 9 minus 4, 5, shënojmë pikën dhjetore, në kanë betë 7, 7, minus 3, 4, shtylla par u kry. Pastaj vazhdojmë, si e gjejmë, bën kur nuk dihet, do të nuk dihet mbledhori i dytë. Me që dihet mbledhori parë, nuk dihet i dyti, por dihet shuma, nga shuma do zbresim mbledhorin që dihet dhe do të fitojmë mbledhorin e dytë. Që i bie 7 minus 4, 3. 8 minus 3, 5. Dhe 7 minus 0, 7. Do të përfituam numrin 7 plota 53 të qintat. A është e sak kjo 7 plota 87? Është mirë të provoni me kalkulatora ose me llogaritje, qeni a është e sak tash. Këtu nuk do të bëjmë atë provë, por do të shohim tash i zbritshmi është B-ja, zbritësi është A-ja, po i bije që është 7.53 minus 0.34. Apo si shtuhet në matematikë është 7 plota 53 të qintat minus 34 të qintat. I bje 3 minus 4 së mundemi, marim këtu 1, që do të mbesin 4, pastaj 3 bëhet 13 minus 4 është 9, pastaj do të vazhdojmë, këtu kemi, në kam bëhet 4, 4 minus 3 është 1, do të vazhdojmë me pikën dhjetore, dhe do të bëjmë 7 minus 0, 7, kemi përftuar numrin, 7 plota e 19 të qintat. Të vazhdojmë me shtyllën e fundit që kemi mbet pa plusuar, shikoni këtu dihet rezultatit dhe të dihet ndryshimi mes bës dhe as. Për të fituar atë, do të mbledhim ndryshimin me zbritësin. Edhe këtë rast do të kemi 1 plus 0, do të del 1, pastaj 0 plus 0, 0, 0 plus 0, 0, dhe 0 plus 7, 7. Kemi përfituar numrin 7 plota e 1 të mitat. Kur logarisim tash shumën e tyre, i kemi të reguluar tash bëmë me pika dhjetore,
është 0 plus 1, 1, 0 përshkruhet, 0 përshkruhet, pika dhjetore përshkruhet, 7 plus 7, 14. Që do tëtë kemi plotësuar në tërsi tabelën. Me gjitha të ju provoni me kalkulator nëse janë të sakta. Shembulli 4. Provoni saktësin e barazive, tash barazit që jam dhenë, nën A dhe nën B. Ju letë mund vreni që numri parë dhjetor tash herën e dytë është i dyti tash ka ndruar vendet. Dhe të një veti që kemi mësuar ma përpara. Zgjidhje. Nën A, 4 të pljota e 8 të qintat plus 5 pljota e 21 të qintat. E barabart, a do tjetë, 5 pljota e 21 të qintat plus 4 pljota e 8 të qintat. Kur i mbledhim, do të përfitojmë numrin 9 pljota e 29 të qintat. E rëndën e djathë, gjithashtu do tëtë, këtu po shohim se barazia e rëndë është e sakt. Të shohim në B. Ta shtu kemi një shoqrim numrash. Vreni një lojësi kur të numrat, ligji asociativ ose ligji shoqrimit, veti e shoqrimit. Spari do të mbledhim këto në klapa, pastaj mbledhorin tjetër, këtu e kemi mbledhorin e par tash veç, përderi sa mbledhorin i 2 dhe i 3 do të mbledhën të parët. Të shohim që farën do të nadalë. Dhe tëtë, këtu kemi një shifër, duhet të ashtojmë në mënyrë që të mos habitemi gjatë logaritjes. Prandaj, do të vazhdojmë dhe të vetëm përpushkruajmë, kam shtuar vetëm shifrën 0, dhe shuma e dy numrave në klapa në del 5 pljota e 52 të qintat, plus 4 pljota e 56 të qintat që e përshkruajtëm për i më heret. Tash kemi rasti kur numrit të dy duhet të shtojmë një shifrë në mënyrë që shumë së fituar nga klapa, që në ka dalë 6 pljota e 68 të qintat, ti kemi me pozicionet të barabarta pas pikës dhjetore. Tash, shohim që janë krejtë numrat të dryshëm fillimisht, po kur i mbledhim dhe të shohim, qëfar rezultati dhe të fitojmë. 8, në ka dalë të rezultati, për nga vjen është për 2 plus 6, që dhe del 8 të qintat, 5 plus 5, 10, 0, a njën men, tu bëhet tash 4 plus 5 pljota, do t'jenë 9, plus njën men 10, 10 pljota e 8 të qintat, që po të njëti numër dhe kemi e në anën e djath. Vërejtja dhe tëtë, ligji komutativ dhe asociativ për mbledhjen e numrave vlejnë edhe për numrat dhjetor. Shembulli 5. Shuma e numrave 4 të dhjetat dhe 5 pljota e 4 të dhjetat të rritet me ndryshimin e numrave 3 pljota, 4 të dhjetat dhe 2 pljota e 3 të dhjetat. Zgjidhje. Dhe tëtë shuma e këtyre dytë parve të rritet me ndryshimin e këtyre dytë dytëve. Dhe tëtë këta janë të parë të mbledhurt, këta janë njëri zbritshmi, tjetëri zbritësi. Faktikisht, të dytë futën klapa, kemi pas një shembull prafërsisht të tillë në orën e kaluar, spari rezultati këtyre dyja, plus rezultati këtyre dyja, dhe të shohim sa është, nga para përfitojmë dhe tëtë vetëm pjesët dhjetore janë bërë, 4 plus 4, që është 8 të dhjetat, këtu 0 plus 5 vetëm e përshkruem, pika dhjetore natyrisht, po sa kemi përfunduar 4 plus 4, 8, shkruhet me njëherë pika dhjetore, që është 5 pljota 8 të dhjetat, dhe sa ndryshimi i numrave 3 pljota 4 të dhjetat minus 2 pljota e 3 të dhjetat, do tjetë 4 minus 3, do të gjithmonë nga djata, 4 minus 3, 1, pastaj shkruajm pikën dhjetore, 3 minus 2, 1. Kur mbledhim 5 pljota 8 të dhjetat plus 1 pljota 1 dhjeta, do të kemi 8 plus 1, 9, shënojmë pikën dhjetore, kemi bartër aty, 5 plus 1, 6, 6 pljota e 9 të dhjetat. Shembull 6. Jeta kishte blerë në librari një roman që kushtoj 4,55 €. Ajo i dha një kartë monedhë shitësit, ndërsa shitësi i ktheu 5,45 €. Sa ishte vlera e kartë monedhës? Shohim për zgjidhje, do të thotë për neve është x e panjohura është vlera e kartë monedhës. Vlera kartë monedhës për neve është e panjohura x.
jeta i ka dhënë 4,55 €, ose 4,55 €. Atëherë do thotë ne zbresim. Po, si gjendet i zbritshmi kur dihet zbritësi dhe ndryshimi? Te kemi mësuar te numrat natyror. Do thotë, i zbritshmi është i barabart me ndryshimin plus zbritësin. I kemi përshkruar këtu, pastaj do të shohim që tash e panjohura, do thotë ishte kartë monedha. Çfarë vlere kishte? Mbledhim gjithmonë nga e djathta, 5 plus 5, 10, 0, a një men, 4 plus 5, 9, a një men, 10, 0, a një men, e bartim dhe të plotat dhe shënojnë pikën, dhjetore, pastaj 5 plus 4, 9, a një men, 10, 10 plota e 0 të qintat. Këto jenë të papërfillshme, dhe të pas pikës dhjetore me që nuk ka numrat të tjerë, ka vetëm shifra 0, do të heqim dhe do të talëm. X-i, do të kartë monedha, ishte prej 10 eurove. Për të siguruar, kryim edhe provën. Ju logaritmi edhe në shtyl, edhe në resht, po provoni edhe me kalkulator nëse saktësia është e vërtet kjo që kemi thënë këtu. Për detyrë shtëpije, do të keni nga libri për mbledhje detyrash, matematika 6, faqe 60 janë detyrat 28 dhe 31, faqe 61 janë detyrat 37, nën A dhe nën B. Me shpresë se keni mbetë të kënaqur me ushtrimet e sotme, unë ju dëshiroj shëndet dhe suksese në punë.